kur një krishter devijon nga rruga e duhur, më dëgjoni, a i humbet ko, a i humbet bekimin, a i humbet të gjitha gjërat në jetën e krishter. Sepse ne do të bekojemi vetëm nëse ecim në vullnetin e ti, dhe bëjmë gjithë shka që a i në kërkon të bëjmë. Sot në programin prekja juftojmë të ndishtni, të qëndrojmë në rrugën e duhur. And Jesus came up and spoke to them saying, Toda potestat me stada në në sielu Should we talk about that? Baptizing them in the name of the Father, the Son, the Holy Spirit, teaching them to observe all that I've commanded you, and I am with you always, even to the end of the age. Si është e mundur që shumë njerëz e fillojnë jetën e krishterë shumë sinqerisht. Ata i besojnë Jezus si shpëtimtari në tyre personal, ata planifikojnë të jetojnë një jetë të krishterë, por ndërsa ata e ecin përgjatë kësaj rrugë, diçka undodhë atyre. Ata dekurajohen prej diçkaje, ose kanë probleme personale, ose pengohen nga një fjalë që dikush o thotë. Ndo është ta zakone të vjetra kanë filluar të i shqetsojnë shumë ata, apo diçka që ata nuk e kuptojmë se ka ndodhur. Dua të mendoni pak për këtë. Ju mund të jeni pjesë e kësaj kategorie, ose nuk mund të jeni. Nëse nuk jeni atëherë patjetër jeni dikë që bën pjesë këtu. Kur ti i beson Zotit ton Jezus Krisht si shpëtimtarin tënd personal, ti hyn në një botë krejt tjetër. Sepse bota në të cilën jetojmë unë dhe ti është një botë mëkati dhe mosbindje dhe gjithçka tjetër në të përfshi edhe mënyrën e mendimit, është ndryshë nga bota ku ty po hynë në momentin që i beson Krishti si shpëtimtarin të Kur ti kusht të prezentonë në ungjillin, dhe të thot ti duhet i kërkosh Zodit të falë më katet e tua, duke unë bështetur në faktin që Jezus i shkoj në krysh. Dha jetën e ti me dëshiren dhe volnetin e ti, pagoj borgjin që përëndia kërkonte të shlujë, dhe kështu Jezus i u kryqzua, derdi gjakun e ti, dhe vërtetoj drejtsin e përëndis duke paguar mëkatin. Dhe kështu të gjithë ne, që i kërkojmë Zotit falje për mëkatit tona duke u mbështetu në derdin e gjakut të ti, a rrim të bëjmë të kryshter jo në përmjet veprave tona të mira. Pra nuk ka të bëjmë me veprat e mira, por me besimin, me vendosin e besimit në Jezus Krishtin si shpëtimtarin tonë. Dhe qëfar ndodhë pas kësaj? Fryma e shenë vje në jetën tuaj për t'ju vullosur si fëmi të përëndisë emri juaj e shkruet në librin e jetës e qëngjit, dhe duke filluar nga ky moment, ti e fëmi i përëndis. Kjo sdo do thot që e i, i përkryrë. Kështu hera herës ju më katoni kundër Zotit dhe i kërkoni fali ati, dhe kështu pra, bashkë me jetën e kryshter, fillon një stil krejtësish i rjetët. Kështu që ajo që farun duat bëj me këtë mesaj, është ju të regoj një rrug. Kjo është një rrug që unë e njo dhe që ka funksionuar për mua për shumë ko. Kjo rrug e gzistonte se unë të quaj kështu por sa më shumë mendoja për të, aq më shumë e kuptoja se kjo është rruga ime. Pikërisht kjo rrugë më ndërgjegjson për faktin se ku jam në jetën e krishterë. Le të shkojmë së bashku tek fjalët e urtë kapitulli 3. Ky është një pasazh mjaft i njohur i shkrimit. Dhe nëse ju nuk e dini përmendesh atë, është një rast i mirë që të filloni ta mësoni. Në kapitullin e 3 të fjalëve të urtë, do të lexojmë vargjet 1-6, le të fillojmë me vargun e parë por mos dy vargjive të para duhet të kushtoni vëmëndje. Kështu u fjalë të urta kapitulli 3, vargu i parë. Birim mos arro mësimit e mija dhe zemra jote, dhe gjënë më kujtes, zemra i jote le të ruaj urdhërimit e mija. Sepse do të të shtojnë ditë gjata, vite jete dhe paqeje. Dhe gjënë me vëmëndje, nëse ne ecim në vullnetin e ti dhe jemi në rrugën e ti, a i thotë, dhe gjënë, do të të shtojnë, Ti të gjata vite jetë, dhe paqe e për ty. Mirësia dhe vërteta mos të lënë qinë kur, lidhje rreth qafës, shkruaj në bitabelën e zemër sate. Kështu do të gjesh hirë dhe arsye në syte përëndis dhe të njerëzve. Ta një vini re dy vargjet vijues. Në fakt, këto dy vargje janë spiranca jetësime. Ki besim të këzoti me gjithë zemër dhe mos unë bështet në gjukimin tëndë. Pranoj në të gjitha rrugët e tua dhe a do të drejtoj shtigjet e tua a i do t'ju mbaj në rrugën e duhur. Dhe tani, le të mendojmë pak për jetën tuaj të kryshtere, shumë për jush kanë ko që janë shpëtuar, disa të tjerë mund të ke një periud të shkurter. Dhe të them të drejtën nuk e di se ku jeni ju me jetën e kryshtere, ndo është në këtë pik, as ti vetë nuk e di se ku je, shumë për jush nuk e din. E kuptoj fare mirë këtë. Askush nuk të ka thënë, ja se si ti duhet ta jetosh jetën e crister. Askush nuk të ka thënë, këto janë gjëra që duhet të kërkosh në jetën e crister. Jetë a doni që jeta juaj të ketë vlerë? A doni që të keni gëzim, paqe dhe lumturi? Atëherë si mund ta bëjmë këtë? Kështu që un dua t'ju tregoj një rrugë në për të cilën un kam mecur për 67 vjet dhe e di që kjo rrugë funksionon. Për një kohë të gjatë nuk e kisha kuptuar që kjo ishte një rrugë. Por këtu un fillova të mendoja për gjërat që më ndryshuan mua nuk më tregoj askush për jetën e krishterë. Më deshën vite për të kuptuar si ta vlerësoja se ku isha. Mos valë të reguje si tishin lutit e mija herët në mëngjes, jo. Duhet të kishtë e qka më shumë se kajtë. E di që kjo rrugë funksionon, e di që kjo rrugë ju ndimon, që ju të vlerësoni se ku jeni dhe ju ndimon që të qëndroni brënda shinave. Ju duhet i mbani mënd këto, ja vlen që të të gjoni këto gjera, është vërtet shumë e rëndësishme. Pra, unë duhet ju inkurajoj që ju të mbani shnime, këto fjalë do tjenë edhe në ekran, dhe unë do të tregoj regoj disa pika specifike, sepse ato janë të rëndësishme. Përëndje do të atë si të zbatoni ato në jetën të uaj. Dhe tani më digjoni, po ju them fazën e partë të kësaj rrugë e thelbësore. Shikoni në ekran se qëfar thuet aty. Dhe kjo është planifikoni lutjen dhe meditimin në fjalën si një prioritet ditor në jetën të uaj. Ne shpesh mësojmë psalmet për mëndësh, por ndo njëherë, ne nuk e kuptojmë se sa të rëndësishme janë ato. Pra ndaj le të dëgjojmë se qëtot psalmi një. Më dëgjoni me dhe në mëndje, shikoni këtu. Lum një që nuk e cënë si pas këshilës të të pabezve, që nuk ndalet në rrugën e mëkatarve, dhe nuk ullet bashkë me talësit. Shikoje një këta. Ky është një i bekuar. Ky është mënyrën se si e përshkruajmë në të. Por që gjenë kënajsin e ti në ligjin e Zotit, dhe që me ndonë thell, di të natë mbi ligjin e ti. Qëfar ndodhë mëtej? A i do tjetë si një peme mbjellë gjatë brigjeve të ujit, që i e frytin e ti në stilin e ti dhe të cilit gjethet, nuk i vishken dhe gjithë shka bënd do të ketë mbarsi. Shikojnë me vëmëndje këta përëmtim. Qëfar bënd kë njëri? A i mediton. Mediton bi fjallën e përëndis dhe a i knaqet në ligjin e Zotit, ditë e natë. Dhe Biblia është shumë e qartë në lidhje me atë qëfar thotë Zotit për një fëmi të përëndis. është shumë e rëndësishme që të kaloj ko duke medituar mbi fjallën. Qfar do të thot kjo? Kjo do të thot që ti të hapësh fjallën e Zotit dhe të fillosh të ledzosh, dhe ja ku fillon të ledzosh psalmi një, që e ledzuan pak më parë. Dhe qfar do të thot të meditosh në të, që do e ledzosh, dhe të pysesh veten, që do të thot kjo varkë? Dhe ti ngre një pyetje për vete, që do të thot kjo varkë për mua personalishtë? dhe si mund dhe mund të praktikoj. Dhe mesajë e shpikër i shky. Nëse meditoj mbi fjallin e Zotit, atëhere unë jam i bindur se kjo fjallë do të më mbroj nga të gjitha gjërat. Dhe nëse meditoj mbi fjallin e Zotit, unë do të marrë utzime në mënyrë që të jemë si një peme mbjellë gjatë brigjeve të ujit, plot me uj, plot me fruta, gjatë gjithë kohës deri në fund të sonë. Pra, kështu ju fillonin të meditonin mbi fjalën e Zotit dhe çfarë ndodh, fryma e Perëndis do ta vendosë fjalën e Tij në zemrën tuaj dhe ai do t'ju pajisë të. Kur ti e fillon ditën tënde me fjalën e Zotit, pavarësisht nëse është pasazh i gjatë apo i shkurtër si një psalm, a e di se çfarë ndodh? Ti po i kërkon Zotit, Zoti di gjithçka me të cilën do të përballem sot, dhe dua që të më flasësh në ndonjë mënyrë. Ti e di se me çfarë do përballem dhe se çfarë kam nevojë. Dhe nëse do të më duhet të përballem me diçka shumë të vështirë, besoj se ti do të i flasësh zemrës sime me anë të këtij pasazhi që do të më inkurajojë dhe përgatis për gjithçka. Dhe ajo çfarë ndodh kjo. Ju e filloni ditën tuaj me mështri. Më dëgjoni, kjo është koha juaj personale midis jush dhe Perëndis, i cili ju bën gati të përballeni me ditën. Kështu që numri 1 është meditimi mbi fjalën e Zotit. Numri 2, dhe këtë e keni dëgjuar disa herë për e meje, dhe është një hap mjaft thelbësor në këtë rrugë. Nëse ju qëndroni në këtë rrugë, duhet t'i bindeni Zotit dhe t'i alini të gjitha pasojat pikërisht atij. Dhe është interesante, sepse për t'ju bindur Zotit duhet guxim. Për t'ju bindur Zotit duhet durim. Për t'ju bindur Zotit duhet mirëkuptim por vetëm duke ju bindur përëndis, duke jetuar në bindje nda i ti, ju mund të qëndroni brënda kësaj rrugë. Kur një kryshterë largohet nga rruga, a i humbet ko, a i humbet bekimin, a i humbet të gjitha gjërat në jetën e kryshterë, sepse ne do të bekojemi vetëm nëse jetësim në vullnetin e ti, dhe e bëjmë gjithë shka që a i në kërkon të bëjmë. Dhe tani, kapitulli 14 i gjonit, më dëgjoni, është një nga kapitujt më të qmuar, përshkak se janë ditët e fundit të Jezusit, sepse pikër ishtë ditën tjetër a i do të kryqzohi. Dhe kapitujt 14, 15, 16 janë kapitujt të mrekulojshëm përshkak se në shojmë zemër në Jezusit. A i po usbra zemrën e ti dishepujve në mënyrë që ti pikë gati për largimin e ti. Dhe a i thot diçka këtu. Në të 15-tin, më dëgjoni me kujdes. Kapitulli 14 vargu 15. Nëse ju më doni, ju do zbatoni urdhërimet e mia që do të thotë se nëse më doni, ju do të më bindeni. Vargu 15. Dhe tani vargu 21. Kush ka urdhërimet e mia, fjalën time, dhe i zbaton, është ai që më do. Nëse kam fjalën e Zotit, e dua të fjalë dhe i bindem asaj atëre Zotit thotë se ky është treguesi që ne duam atë. Vargu 23 në të njëtin kapitut, Jezus i përgjigjit e i tha, nëse ndo kush më do mua, do të të spatoj fjallën time. Tani, ja se qëfar kuptoj nga kuj vargë, dikush do të pyës, a i do zotin dhe ti përgjigjesh po, por a i bindesh ati e pëndo njëherë, kjo nuk është dashuri. Zot i thot, nëse më do në ju do të më bindeni, Dëgjoni me kujtes. Jo vetëm nëse ne e duam atë do të i bindemi ati, por nëse e duam atë Dëgjoni, ne do të kemi dëshirë të bindemi ati. Kjo sepse ne kuptojmë shumë mirë që a ja ka më të mirën për ne. Nuk ka asë një mënyrë për të përmisuar planin e Zotit. Asë kush nuk e ka bërë, dhe kjo nuk mund të bëhet. Perëndia ka planin më të mirë për jetën të uaj. A e dini se qëfar do të thot i bindish Zotit dhe t'ja lështë të gjitha pasojet ati? Do të thot, Zotu unë do të bëja të qëfar ti do. Unë nuk e di se si do dali kjo punë, sepse ndo nuk e dim, Zot duket sikur do jetë e dhimbshme, duket sikur do jetë e pakëndshme. Më duket sikur do më refuzojnë, më duket sikur do ta humbas këtë betejë. Por nëse kjo është ajo çfarë ti do, unë do të bindem ty sepse unë të dua. Nëse dua të qëndroj në rrugë, atëherë bindja është çelësi. Dhe tani ne kemi edhe një pikë të tretë tek e cila unë do doja të ndalonin. Do ta thjeshtoj këtë. Dhe kjo është, dhe unë do të shkurtoj paksa në këto fjallë. Besoj përëndis në gjdo rëthanë. Qëfar thuet e këfjallit e urta kapitulli 3? Thot, ki besim të këzoti me gjithë zemrën tënde. Me gjithë zemrën tënde. Ne duhet të vendosim, a ja vlen ti besojt zotit apo jo? Gjithashtu duhet vendosim, a besoj se zotit do të ambaj fjallën e ti? Ki besim të këzoti me gjithë zemrën. Mosu më bështet në gjykimin tëndë pra mos u mbështet në gjykimin tënd se gjykimi i Yn dhe besimi i Zotit shpesh herë janë në konflikt. Sepse shpesh Zoti na thotë të bëjmë diçka që sipas perspektivës apo mendimit ton nuk kanë asnjë shans që të funksionojnë. Besoj Zotit me gjithë zemër, mos u mbështet në gjykimin tënd. Më dëgjoni me kujdes. Atëherë kur ka një konflikt midis asaj që Perëndia ju thotë të bëni dhe asaj që ju shihni apo ndjeni, ju zgjidhni të bëni atë që thotë Zoti sepse ai di si të merret me zgjedhjet dhe ndjenjat tuaja. Ki besim të këzoti me gjithë zemër dhe mos unë bështet në gjukimin tënë. Pranojnë në të gjitha rrugët e tua. Pranojnë në të gjitha rrugët e tua, që të, të thotë kjo? Kjo do të thotë se unë duhet të pranoj, se a i ka një të drejtë, unë duhet pranoj që a i ka fuqi, unë duhet pranoj që a i ka të drejtën dhe privilegjin, të drejtën e shen, solemne, për të drejtuar dhe u dhequr i jetën time. Besojnë ati në gjithë shka, si do Pastaj, është të katërta, është pika e katërta. Kjo pikë është pak e vështirë, dhe kjo është prit për Zotin dhe për drejtimin e ti. Dhe pikër ishtë në psalmi 27, i cili është një psalm ku jepet një këshil dhe mua më pëlqem mënyra se si Davidi e thot këtë këshil. A i nuk thot vetëm prisni në Zotin, ja që farë thot a Ki besim të këzoti, ji i fort, ki zemër, ki besim të math të këzoti. Kjo është pritja në Zotin. Do njerë Zotin plot fuqishëm një thot të mos bëni diqka, A i është zotë i gjithë pushteqëm, a i ka gjithë fuqinë, gjithë një urinë, dhe i ditë gjitha detaj se përse ju thotë të mos e bënja të gjë, dhe a i thotë pritë, ndërsa ju thoni, e di se qfar për po thotë, por gjithë se si unë do të abëjk të gjë. Kjo është një katastrofë. Qfar për po bëni ju, ju po zgjidhni, më të ju po zgjidhni të dilni nga rruga. Kur ju devioni nga rruga e duhur në jetën e kryshter, ju po humni një ko, po hum bekime, dhe po hum diçka nga mardhënja ju personale me përëndinë ju nuk mund të keni mardhëni me përëndin dhe të jeni pabindur. Dhe kështu, sa her që Zotit thotë prit, e shëqëro me diska tjetër, ja një nga vargjit e mitë preferuar. A i thotë, Zotit vepron në të mirë të atyre që presin për të. Kini parasysh, më dëgjoni me vëmëndje, sa her që Zotit ju thotë të prisni për diska, dhe qëfar thot a i? A i thot vetëm se Zotit vepron në të mirë të atyre që presin për të. Qëfar bën? A po vepron në të mirën të Nëse akuzoheni pa drejtësish për diçka, ju do të do donit një avokat të mirë, një avokat që të bënde më të mirën për ju. Dëgjoni se shtoth, Zoti vepron në të mirë, a i punon me situatat, pikërish me ata që presin për kohën e ti, për zgjidhjen e ti, për qmimin e ti apo gjithë tjetër. A ty thuet, se a i vepron për të mirën atyre që presin për ta. Pa, të. Pa dyshim të gjithë ne duhet të mbështetim në frymin e shenjtë kjo është një pjesë jetësore e kësaj rrugë. Pra ndaj me pak për këta. Në momenti që u shpëtuat, Biblia thotë se thryme e shejnd e erdi për të banuar brënda jush. Përse e bërja i këta? Sepse a e di se ne brënda vetës tonë nuk kemi aftësin, forësën dhe fuqin të jetojmë një jetë të përëndishme në një bot të pa përëndishme. E dim këta. Kështu që a i dërgoj frymën shend. shend e shendë. Më dëgjoni, frymën e shendë e përëndisë Në jetën e një besimtari, ndodhet aty për t'ju pajisur, për t'ju aftësuar, për t'ju inkurajuar në shqfar doloj dhe tyre që keni për momentin. Ja pra kë kemi brendanesh. Madje, jo vetëm kash, a i ndodhet aty për të na dhenë gjithashtu energji dhe për të na mbrojtur dhe për të na dhenë forcë për të thënë jo, kur ne t'u ndohemi. Ne nuk kemi përse të marim vendime vetë ne kemi frimin e shenë brënda nesh dhe gjithashtu ndërgjegje. dërgjegje. Frima e shenë përdor ndërgjegjen për të nga treguar diçka që nuk shkon të këne. Frima e shenë i fletë frimën son, duke të në kjo nuk është mënyra mirë, nuk është e duhura, kjo nuk është mënyra e Zotit. Dhe kështu, nëse ti, nëse ti je në një rrugë dhe duhet të ecësh në të, më dy ti e di shumë mirë nëse ti po punon jashtë frimës ose jo. Ah, sikur njerëzit e Zotit ta kuptonin që Perëndia po punon në jetën e tyre a i ka në ka dhe në këtë rrug të mërkulueshme, në përmitë së cilës duhet të jetojnë. Dhe pas saj pa dyshim pika gjasht, dhe kjo shumë, shumë e rëndësishme. Bajni mëndë mirë se Zoti ju do pa kushte. Ti mund të tuash e po kjo nuk duket si një pikë shumë e rëndësishme. Më lejoni të tregoj pse, sepse se cili i prenesh do të përbalet në jetë me situata që do të na dekurajonin nëse i lejonim. Dhe së dyti, ne do të përbalemi me situata në të cilat do të lëndohemi, përshkak se jemi njerës shpesh do të nga refuzojnë, mund të ketë situata ku ne do të humbim dhe pavarësisht mënyrën se si na trajtojnë njerëzit. Po ja se shfar nga thot zoti, kështu mund të qëndronë në rrugë. Pavarësisht se shfar më mua sot, pavarësisht si më trajtojnë njerëzit, unë kam atin tim qelorë që më do mua pa kushte. E dini që do thot kjo? Kjo do thot se ajo që ndot nuk ka asë një rëndësie, a i gjithmona do. Nëse doni dikë, më dëgjoni. Nëse doni dikë pa kushte, nuk ekzistojnë fjalët sikur dhe pse kur ku. Nëse ai ju do pa kushte, ai thjesht ju do. Kur ju të jeni në gjendje të pranoni dashurinë e tij pa kushte, ai do t'ju motivojë të bëni gjithçka që ai dëshiron të bëni, pavarësisht se çfarë mund të ndodhë. Për shkak të shumë mashtrimeve sot, njerëzit mendojnë se dashuria nuk është fare dashuri. Epsh apo tërheqje fizike, çfarë që të jetë por dashurie e pakusht e përëndis është ndjenjë e mrekulueshme e papërshkrueshme e të qenurit bashk me të dhe aprovimit nga i. Në dashurin e përëndis përfshien të gjitha karakteristikat e zotit të cilat nesë i njerës nuk mund t'i prodhojmë donë. Nëse nuk e ndjeni këta, nuk mund t'a përjetoni dot dhe do devijoni nga rruga, o a garantoj këta. E dini pse do devijoni nga rruga? Sepse shdo person kërkon që ti ti dashur nga të tjerët. Të ne e gjejmë ose nuk e gjejmë. Dhe shikoni se si e gjithë bota po kërkon të përmbush dëshirën e saj për të dashur. Ajo që farë ndodhë është se njërzit nuk arrin të gjejnë dashurin, sepse ata gjejnë vetëm epshin. Ata të gjithë thonë, diçka për mua, diçka për mua, diçka për mua. Kur në të vërtet, dashuria është për te gjithë kësaj. Dhe pasaj, ne gjithashtu kemi pikën tjetër që kë në këto rrugë është qështja e dhenjës me bujari zotit. Ju më të thoni, e po prit pak mendova se kjo ishte jetesa krishter. Në fakt ashtu është. Tek Luka, kapitulli 6, vargu 38, dëgjoni se qfar thot Jezusi. Jepni dhe juve do të jepet. Një mas e mire në gjeshur e tundur gufuaj se do të derdhet në gji. Perëndia po ju thot që ju vetëm jepni. Jepni dhe do të jepet. Përse val do të thosht Jezusi një gjithë të tilë? Jep dhe do të jepet. Përse? për arsye e thjesht sa i e dinte se kjo do të asheron dhe jetën e një personi. Për shembl, nëse ne dim si të japim, ne nuk do jemi egoist, nuk do të jemi lakmitar, ne do të jemi të dashur, nuk do të jemi të përqendruar tek vetja, do të kërkojmë që dikush të ndihmojë dikë tjetër, pra jep dhe do të jepet. Më dëgjoni, nëse nuk mësojmë të japim, nuk do qëndrojmë kurrë në rrugën e duhur. Dhënia është pjesë e gjithë sistemit të perëndisë. Do t'ua tregoj pse vështroni kryqin dhe shikoni se qëfar tha i. Si mund e mund të imbaj zodit të fuqishëm diçka, kura i dha birin e ti të vetëm lindur, pra dhenja është pjesë e rrugës. Pastaj, më dëgjoni, ne kemi sigurin që përëndia është në kontrol të plot të jetësuaj, e një pjesë e kryesor të kësaj rrugë, ja dhe arsyë. Nëse Zotin nuk do t'ishtë e në kontrol, ne do t'kishin shumë arsye për t'u shqetsuar apo friksuar për vdekje. A i ka themeluar fronin e ti në qej dhe sovraniteti ti së ndonë për gjithë shka, psa në 113 në të mbëdhjet. 19. A i ishë në kontrol, a i ka gjithë shka në kontrol. Kështu në predikimin bimal, Jezus i tha, mosu shqetsoni për këto gjera. Pse a i tha, ati juaj që lore, di se për qëfar keni nevoj dhe është i gaxën tua ja. Pjesë e rëndësishme e qëndrimit në rrugën e duhur është fakti se ne duhet të pranojmë, që Zotë jujnë sovranë është në kontrol të plot të shdo gjëje sa do e vogël qofta jo. A du të kuptoj gjithë këtë, të, a i se ka premtuar. A du të në pëlqej gjithë që Zotë i bënë, jo do mos më do Por a i thot se është në kontrol. Dhe fakti që Zotë është në kontrol, do të thotë se unë nuk kam se si të shqetsohem për atë që a i do të bëj, sepse e di, më dhjoni, që a i më do mua pa kushte. Dhe a i ju do juve pa kushte dhe nëse jetojmë si pas parimeve të ti, atëhera i do të bëj shdoj gjë që të bashkëpreproj për të mirën tonë. A i do të siguroj gjithë shka që kemi nevoj, a i do të asgjithë shdoj qështje. Por problemi jënë është se ne nuk i besojmë ati. Ne dhe nga rruga e durë dhe nëse keni dal nga rruga, do dhe në tiku të zhytu në baltë, duke u përpjekur që të gjeni rrugën dhe si të dini që aty, duke u munduar, ndërkoj që mund të kishit gjetur një rrugë më të mirë për maleve dhe ju keni ngecur aty në baltë, duke u përpjekur që të zgjedh një ju mund të devioni nga rruga. Dhe mbani mënd këtë. Kur ti pranon se a ishë në kontrol të plot të gjithë shkaje, ti ke pranuar një ndjenjë të mëna me besimi. Ti i thua zotë të besoj ty për gjithë Kjo është pjesë e rrugës. Në fakt nëse se devioni nga rruga, ju nuk mund të eliminoni asnjë nga këto pa u futur në të lashe. Do t'ju dhejmë edhe diçka të fundit. Nëse ju do të qëndroni në këtë rrugë, ju duhet i mbani sy tek destinacioni juaj. Dëgjoni se çfarë tha Jezusi. Ai tha në shtëpinë e Atit tim ka shumë banesa, por ndryshe unë nuk do t'ua thoja këtë. Dhe ai tha, kur unë të shkoj e ti përgatis vendin për ju, unë do të kthehem dhe do t'ju marr pranë meje, që aty ku jam unë, të jeni edhe ju. Dhe ata e dinin shumë mirë që ai u ngrit nga varri dhe shkoi në qell. Cili është destinacioni juaj? Ju keni një ose dy destinacioni njëri është qjeli dhe tjetëri është ferri. E egzistoj njërës që refuzojnë tërë si zotin Jezus si shpëtimtari në tyre personal. Ti mund do të thua është po si është ferri, nuk e di se si është ferri dhe as kam dërmën që ta zbuloj këtë. Por unë di këtë, si do që ta logarisnë, ju pa krishtin, jeni përjetësisht të ndarë nga përëndia dhe tani më të gjoni. Kur të vikoa që të vdisni dhe nga vdekes mund shpëtoni do është saktuar që njërzit të vdesin vetëm njëherë dhe më pas vjen gjyqi. Dëgjoni, o dhëtimi juaj merë fund, me e frymen të të fundit, dhe atere keni arritur në destinacion. Dhe ju nuk mund të bëni asgje për të ndryshuar këtë, nëse ju nuk ndryshoni për para se të vi a i moment i fundit. Të gjithë ne do të arrim në destinacion. Nëse do ishe i zgjuar, ti do t'i pesoj Zotit ton Jezus Krisht, që të të falte nga mëkatet e tua dhe do të vendosje të jetoje një jetë të përëndishme me të. Të gjithë ne kemi një destinacion. Nuk ka këthim brapa dhe asë një mundësi të dytë. Ja sepse, ju duhet të shpëtoni në përmjet hirit të Zotit, që ju jep ju sigurit të plot dhe qartësia absolute për atë që do të ndodhë kur të thërras e emrin tuaj. Eksisto një rrugë. Ajo që duhet të bëni është të ndisht një të rrugë dhe të mos shmange një prej saj. Nuk ka për të qene përkryer, prandaj ndaj i Zotin a ka dënhirë. Ju duhet të esni në të, në mënyrë që kur ju të arrini në destinacion. Ju të mirë priteni nga Zotin Jezus Krisht për gjithmonë dhe për gjithmonë dhe për gjithmonë. Gjithmon. Ky është premtimi i tij. Nëse ju nuk i keni besuar Jezusit si shpëtimtarin në tuaj, nuk do t'ju vinte mirë të vdisni pa e ditur se qdo ndoth. Ju nuk do doni të vdisni me mëkat në jetën tuaj. Dhe mbanim në këta. Dikush mund të thotë, si do t'na gjikoj i përëndia? Ne do gjikojmi në bast të tre gjera Sa pjesë të të vërtetës kemi ditur? Sa mund si kemi patur neve dhe si kemi shqritzuar ato? kjo nga vendos ne në të njëti nivel. Dhe e unë do të gjikojmë më shumë se ku shdo tjetër për arsye se e unë nuk do të kemë shfajsim për faktin që kam qeme këtë liber, shdo ditë. Dhe në fakt, unë jam shumë i sigur që kam humbur disa ditë kur unë isha i ri. Dhe për gjatë gjithë jetësime, unë nuk kam për gjetur kur ndonjë një shfajsim për para zotit të plotë Ju keni një destinacion dhe ko është vendosur tashmën ku do të kaloni ju për rjetësin? O ato lutem që fryma e shenë, i cili është aji që na bindë ne për mëkata, dhe që na jep ne drejtim në jetë tona, dhe që është i gatshëm të naftësoj ne dhe të siel ndryshim në jetën e shto personi që dëshiron që të shpëtohet. Të lutem Zot që t'i flasë shto zemre, Zot. Dimoj njërësit që të kuptojnë, se nuk ka rrug tjetër, Kjo nuk është mënyra që me ndonë dikush, por është e vetë mja mënyrë. Ne kemi vetëm një udhëtim në këtë jetë. Vetëm një destinacion. Dhe mënyra se si jetojmë në këtë jetë. është reguaj si se sa vlena i destinacion. Faleminderi, faleminderi, faleminderit, të zotë për hirin tënë të manicëm. Dhe në emrin e Jezusit. Amen. Për të gjithë ju shikues të programit Prekja, Radio 7 ju jep mundësinë të merrni falas librin e Dr. Charles Stanley, e vetmja derë për në qiell. Sipas autorit, përjetësia nuk është një alternativë. Bibla thot se e ngushtë është dera dhe sa e vështirë është udha që të çon jet, në jetë, dhe pak janë ata që e gjejnë. Besimi tek Jezusi Krishti është rruga e vetme. Nëse dëshironi një kopje, ju lutem na shkruani në adresën Radio 7, kutia postare 2914 Tiranë ose na dërgoni një email në info@radiobiz7.net. Ju mund të dëgjoni doktor Charles Stanley, gjithë do të shtundet të djelë në orën 9 dhe 19 Në Tiran, 97.7 fm, në Lushnje dhe Fjerë në 88.2 fm, në Elbasan në 102.3 fm, në Shkoder, Radio 7 Nord në 97.5 fm. Në shkruani dhe në tregoni se si kanë dikuar kri program në jetën tuaj.